Përshëndetje gjithve, atëherë përsëri jemi me një video për nismën e SFPZ-it Forex. Sot me shumë mundësi do bëjmë bamirësi tek një person që është togj dhe është në gjendje të keqe, kështu që prapë është nga fshati im. Dhe do shkojmë aty t'japim disa ndihmë. Pra, sot shkojmë me videon e radhës. Atëherë sapo kemi bërë edhe bledit, janë pothuajse të njëjtat bledje, vetëm në moment sa të marr pak faturën. Kjo është fatura. Kjo është fatura. Janë diku 28.000 lek ose 2.800 lek të reja dhe këto do t'i çojmë tek personi në fjalë. Video e shkurtër, siç e pat, shtëpia ishte në gjendje të keqe, ishte shumë keq, po ne i çuam ndihmat. Edhe kështu vazhdojmë edhe me pjesën tjetër të shumë të lekëve. Gjithashtu ju kisha lutur që të vazhdoni të kontriboni duke parë edhe rezultatet që kemi në grup. Dhe vazhdoni kontriboni, në qoftë se doni të kontriboni, ju e shikoni që legit janë të menaxhuara mirë nga ana ime, shkojnë në vendin e dur, me fatura, me gjitha. Kështu që kontriboni që të kemi mundësi sa më shumë të ndihmojmë njerëz kudo, sepse nuk është se ne nuk na vret shumë në momentin që kapim AUD/USD-n, ne nuk na vret shumë një si themi 10 dollarsh apo 20 dollarsh për të kontribuar. Kështu që shihemi.